Pavullësia e vendit po tkuret me shpejtësi edhe pa llogaritur efektet e emigracionit ndërkombëtar. Të dhënat e Instat tregojnë se nga 61 bashki që ka vendi, në 50 prej tyre popullësia është në rënje të shpejtë. Në fillim të vitit 2023 vetëm popullësia e 11 bashkive u rrit, ndërsa të gjithë bashkitë e tjera patën në rënje. Bashkia e Korçës kishte rënje të popullsisë. Sipas analizave të revistës Monitor, bashkia e Korçës kishte rënje me mbi 700 banor, e ndjekur nga bashkia e Patosit me rreth 600 banor. Popullsia u rrit vetëm në bashkinë Shkodër, Lezhë, Durrës, Kruj, Tiranë, Kamës, Vlorë, Shijak, Kavaj e Sarandë. Emigracioni është një ndër shkaktarët kryesor të rënjes së popullsisë, por edhe pa këtë fenomen popullsia e vendit po shkon drejt paksimit për shkak të rënjes së lindjeve. Popullsia e vendit llogaritet rreth 2.7 milion banor, por rezultatet e sakta pritet të dalin nga censi këtij viti. Por edhe migrimi brenda Shqipërisë ka një ndikim të rëndësishëm në popullsinë e njësive administrative. Rezultati i ri mbi popullsinë reale që jetojnë në vendin tonë do të nxjisë një riorganizim të ri territorial, pasi shumë bashki rrezikojnë të shuhen nga paksimi i banorëve e lindshmëria e ulët.